Ky është pallati mbretëror i Tiranës. Disa tjerë njohin me emrin Pallati i Brigadave, godina që po shihni. Do mundohem t'ju bëj një tur në 4 pjesë për të parë thuajse çdo detaj të pallatit, duke përfshirë dhe parqet e tij, që janë parqet më të bukur të Tiranës. Pallati mbretëror është ndërtuar në kodrat e Saukut. Kjo është njëra nga hyrjet prej nga vjen hyrja qendrore dhe rrotullohesh përmes këtij rrethi këtu, makina vendoset në derën qendrore, zbresin të ftuarit e nderit, rrotullohet sërish për t'u larguar. Pallati është filluar të ndërtohet rreth viteve 1936-37. Nuk ka filluar të ndërtohet, po u piketua. Në atë kohë një grup arkitektësh dhe urbanistësh italian erdhën dhe verifikuan 2 zona për të ndërtuar pallatin mbretëror që zogu e kishte shumë me pasion, sepse ai jetonte në një shtëpi me qera që quhej pallat mbretëror. Ata identifikuan zonën e Linzës, eksakt aty ku më pas Al-Karafi ndërtoi Chateau Linzën dhe zonën e Saukut. Për ta, zona e Linzës ishte shumë më e favorshme, por zogu kishte frikë që kryengritësit e veriut që vinin nga shkalla e Tujanit mund ta kapnin më kollaj, ndërsa rruga e Elbasanit ku Sauku ngrihet pra drejt Elbasanit, ishte në fakt rruga e shpëtimit të qeverisë sa herë që kishte kryengritje që vinin nga veriu. Ai vendosi për këtë kodër me një pamje mahnitse mbi Tiranë. Mos e shihni me pamjet e sotme me dron sepse Tirana është transformuar. Në atë kohë kodra e pallatit brigadave ishte pamja e vetme e të gjithë qytetit. Ai shpronsoi tokën në një sipërfaqe prej 60 hektarësh ose 600.000 metra shkatror, vetëm pjesa pallatit, por kishte edhe një buffer zone. Shumë afër saj ndërtoi varrin e nënës mbretëresh, që ishte po pjesë e tij, por nuk hynte brenda 60.000 metrashit të pallatit mbretëror, dhe vendosi dizenjimin e këtij pallati. Punimet e para nisën në fakt që në kohën e zogut. Ishte Xhemal Ferra, një sipërmarrës i cili pas u bë i famshëm në Itali në emrin Conte Ferra, që filloi punimet, por ato u ndërpren. Në vitin 1939, italianët sollën një tjetër arkitekt famshëm, Gerardo Bozion, planifikuesin e Tiranës, i cili së bashku me Giulio Berten nisën projektimin e pallatit mbretëror. Është pallatet më të rralla dhe më të veçanta në botë. Është një pallat ku çdo pjesë e po quajmë mobiljeve të brendshme është dizenjuar për të dhe e prodhuar për të. Është custom made, e bërë sipas përmasave, nëse quhet e tillë. Kjo është pjesa e hyrjes, pjesa me oborrin paraprak, me një shatërvan në të cilin uji rrithte. Skulptura e shatërvanit, ajo që po shihni atje se nuk i afrohem dot, është e Odise Paskalit, është punë e Odise Paskalit dhe është ndër punët e rralla të tij, ndërkohë që brenda ka punë disa prej arkitektëve më të famshëm italian të kohës. Uji rrithte shkallë, ndërkohë që po të vini re janë dritat të cilët i jepnin ndriçim me ngjyra të ndryshme ujit. Ato në fakt nuk janë përdorur më në vitet e fundit, por në atë kohë ishin një prej inovacioneve më të mëdha dhe më të rralla të kohës. Shiheni se sa e bukur është edhe skulptura e Odise Paskalit. Do mundohem t'ju tregoj pjesën e jashtme dhe më pas do lëviz në brendësi të pallatit të brigadave. Çdo gjë është e dizenjuar dhe e orientuar nga arkitektët italianë. Nëse ktheheni, pra kjo është skulptura e Odise Paskalit dhe njerë, nëse shihni pjesën tjetër, ishte pjesa e gjelbër e cila po të vëshre, skulptura nuk duket nga shkallët kur zbret, por është imponuese në momentin që ti vjen prej rrugës qendrore, pra që e sjell. Në atë kohë mbollën qeparisa për të dhënë rrugën e kalimit. Shiheni, skulptura nuk duket nga shkallët, por është shumë e dukshme dhe së bashku me dritat që ngjyrosnin ujin, ishte shumë e bukur. Çdo detaj tjetër, stolat e gurit janë projektuar nga arkitektët e kohës. Të gjitha vazot, do t'ju tregoj një këtu, janë të projektuara për të. Do t'ju tregoj dhe 2 pjesë të jashtme, ndërkohë që oborrin do ta keni pjesën e fundit të pallatit të brigadave, pra pallatit mbretëror. Shiheni se si kanë qenë vazot e para që u vendosën. Do vazhdoj të eci jashtë dhe pastaj do futem brenda. Shiheni, kjo është një vazo në të cilën dallohet begatia. Pra është një prej koshave të mbushur me rrush dhe me fruta, ja ku janë dardhat, mollët, mos shihni se shumë kohë limonat kanë bërë transformimin e saj. Pra çdo gjë ishte e dizenjuar shumë i zure. Por gjë më e veçantë është që ky pallat kishte edhe një kish.
kishte një kish dhe kjo është çudia më e madhe. Në fakt, dikur thuaj që Zogu tentoi ta projektonte një kish për dashurinë që kishte për Geraldinën, po në djenin time nuk ka lidhje me këtë gjë, pra nuk lidhet me Geraldinën, është bërë nga italianët më pas, të cilët mendonin që patjetër çdo pallat mbretëror duhet kishte një kapel që të faleshe. Këto janë pjesët, kjo janë daljet anësore, pra kjo është një dalje, ka një dalje të tretë në anën tjetër, ishte hyrja qendrore e dyta dhe e treta, dhe nga kjo dalje, ku është dhe kopshti dimror, shkon në këtë drejtim ku është një tjetër kopësht me skulpturat kohës. Shihni skulpturat e kohës, më pas janë këto, ndërkohë që ka dhe një pjesë tjetër, pra këtu zbrisje për të lëvizur brenda pyllit prej 600.000 metra shkatror, që lëvizte në gjithë drejtimet, ndërsa këtej është vetëm pallati 600.000, sepse gjithë prona ishte me ndoshta miliona metra katror. Shiheni sa e bukur është dhe e skulpturë. Janë skulpturat e tjera që vinë në këtë pjesë. Shiheni, ky ishte një shadrëvan në fakt, që ishte po ashtu pjesë e reception, pra të pritjeve që bëheshin në pjesën e jashtme të pallatit mbretëror. Është shumë interesant sot, është mermer i pastër italian, shive nga më të mirët, por i punuar pak më ashpër për të rezistuar në outdoor, pra për jashta, dhe sërish me ndriçimin që ka poshtë, pra ndriçim që ndriçonte dhe ujin, jo vetëm skulpturën. Shiheni se ku janë pikat e ndriçuesve, ndërkohë që në këtë pjesë shkojmë në pjesën e mbrapsme të pallatit, po bëj vetëm një tur rreth e rrotull pallatit, do t'i çoj edhe tek kisha. Kjo është pjesa e mbrapsme e pallatit, i cili ka ndoshta verandën më të madhe me pamje manice mbi qytet. Edhe këtu janë dy shigjetat, shtizat, ku ngriheshin flamujt, të cilët ishin të bërë custom made dhe ato ishin shqiponja sipër, dhe që shohin deri shiheshin që nga Tirana. Ky është pra balkoni më i madh, niveli i sipërm është balkoni i sipërm dhe vijon deri poshtë. Kjo është pjesa e mbrapsme dhe dera e tretë e pallatit të brigadave. Shiheni pallatit mbretëror. Kjo është pjesa që lëvizte në këtë drejtim dhe prej këtu dukej e gjithë Tirana për arsye se pylli mungonte. Tani, me që jam këtu, këtej shkojmë në pjesën anësore ku janë kopshtet, që do t'ju tregojmë pas, po dua të heci t'ju tregoj pak edhe pjesën e kishës së vogël, kapelës, nëse quhet, nuk e besoj t'jetë hapur, por gjithsesi është pjesë e pallatit brigadave. Pallati brigadave është i pari dhe i vetmi pallat mbretëror, pallati mbretëror për shqiptar, i ndërtuar në formën moderne dhe jo klasike. Nuk ka asnjë gjë klasike në të, është padyshim një prej ndërtimeve më të veçanta që janë bërë ndonjëherë kudo në botë. Një ngjashëm, po jo në këto përmasa, është në Etiopi, u ndërtua po nga italianët gjatë kohës në Addis Abeba, që ishte koloni italiane, dhe një tjetër ishte i ndërtuar në Iran, në Teheran, nga një prej nxënësve të Gerardo Bozios, i cili ishte arkitekti i këtushëm. Tani po ngjidhem për tek pjesa e kishës, dhe me këtë ta mbyllim. Këto janë shkallët që të çojnë te kisha. Jemi prap duke shkuar në kapelën që u ndërtua brenda pallatit, por në një pjesë të veçantë, sërish ka skulptura, shije. Dhe këtu skulptura me kryqin poshtë, dhe kjo është kapela e vogël, e cila kishte edhe një këmbanare dhe e bënte më të veçantë. Shiheni. Kjo është kishza e vogël e pallatit të brigadave, që supozohet të ishte një kapel individuale, personale. Është e mbyllur me sa po shoh,
por nga xhami mund të dallohet diçka. Është një kapel individuale, në krahun këtej është dhe këmbanorja, është ndoshta nga kishat më të bukura të ndërtuara. Jam në pjesën e dytë të pallatit të mbretëror të Tiranës, që tregova pjesën e parë dhe historinë se si filloi të ndërtohej. Kjo është padyshim pjesa më e bukur dhe më manicë është pjesa brenda. Do ju tregoj katin e parë, katin e dytë, katin e tretë, në 3 pjesë dhe më pas mund ta gjeni të gjithën prej 5 pjesësh në YouTube. Të gjitha këto punime këtu që po shihni janë bërë më pas. Nuk janë pjesë e italianëve, janë hequr dhe janë vendosur në kohën e partisë së punës. Në fakt, gjëja më e çuditshme është që në vitin 1944, kur partizanët mbritën në Tiranë, pallati mbretëror nuk u prek. Enver Hoxha qëndroi vetë rreth 3 javë në këtë pallat, por më pas ai vinte vetëm për kafe. Kjo është porta origjinale e pallatit të mbretëror. Është porta origjinale siç ka qenë me pjesën e perçinave, nëse mund të quhet kështu, të bronzit. Shiheni se sa e bukur është, me mermer, ndërkohë që kjo shive dhe si është edhe doreza, por nuk e di nëse duket, doreza që vendos mbylljen e pallatit, është shumë interesante, por doreza që vendos mbylljen, por ndërkohë brenda saj është dera e dytë, e cila shërbente për të shmangur të ftohtin që mund vinte nga dera e parë. Dera e dytë është kjo derë këtu dhe është nga më të bukurat që mund gjesh në gjithë Shqipërinë. Krejtësisht bronz me stemën, me shqiponjen me 2 krerë të vendosur me dorez bronzi dhe me xham. Keni parasysh vetratat vitit 1940. Është ndoshta nga dyert më të bukura, më shihni pak përtej kësaj duhet jem siluet, por pamja është shumë e bukur. Shihni. Shihni se çfarë mrekullie është dera e dytë e pallatit të brigadave, edhe pjesa mbylljes saj është shumë interesante, nuk më shihni. Kjo është pjesa e vjetër e mbylljes, së bashku me pjesën që tani nuk punon më, që është klasike e asaj kohe. Nuk ju tregoj dot gjithë detajet për arsye se është një pjesë punon, është gjitha e plot. Nuk shkoj dot këtej është pjesa e banjave atje, këtu është garderoba, nuk do futem dot në çdo detaj. Çdo gjë është dizenjuar. Shiheni këtë pasqyrë me mermer të rrallë italian, e cila sipër është me një pikturë mbi të dhe e gjitha me bronz. Të gjithë abazhurët e pallatit mbretëror janë dizenjuar për të, si ky abazhur këtu, i cili është bronz. Çdo pjesë është vizatuar nga 2 arkitektët kryesor, Gerardo Bozio në fillim dhe Giulio Berté më mbrapa. Janë ende sot në bodrumet e pallatit janë dizajnet e plota të mobiljeve, si dhe të gjitha serviset, pjatat e Richard Gjinorit, thikat e argjendit, spirunjt, sot përdoret për aktivitete, të gjitha karriget, tavolinat i boshini dhe karriget në këtë hall të madh të pallatit që është holli hyrës, janë origjinale. Mermeri është jeshil, kjo është pjesa që shkon në banjot publike, pra po quaj në banjot e hollit të pallatit të brigadave. Të gjithë stolat që po shihni këtu ose koltukët janë origjinal të kohës dhe janë me dorez bronzi. Shiheni se si është doreza e bronzit. Kjo është pjesa e hyrjes së katit dytë, që është për mua kati më i bukur i pallatit të brigadave dhe më privati. Kjo është pjesë më e njohur. I gjithë mermeri është origjinal. Vazot nuk janë origjinale, janë sjell nga Kina në mos gaboj në vitet e komunizmit. Në atë derë atje shkohet në zyrën e mëkëmësit të mbretit, por edhe në zyrën që duhet përdorte mbreti. Ndërkohë që këtu janë 4 dyert kryesore. Unë po hy në derën e tretë, dera e parë të çon në një anë, dera e dytë të çon në hyrjen kryesore, kur hapej kjo derë, ishte dera që çonte direkt tek froni, ndërsa këtej është një pjesë shumë interesante, po vi nga këtu, do shkoj te salla fronit, te salla ngrënies dhe do vazhdoj në zyrën e Jakomonit. Kjo është pjesa më e bukur. Të gjitha gjërat janë origjinale me përjashtim të qilimit i cili është bërë në Kinë.
Kjo është një pjesë biblioteke, nëse mund ta quajmë kështu. Kjo është tavolina më e bukur që ka qenë këtu në mes, por është lëvizur për evente. Është një tavolinë e bërë gjitha me mermer dhe e punuar. Sot punohet me teknikën e waterjetit, por në atë kohë është punuar me dorë. Cop më cop është sjellë dhe është montuar. Shihni dhe stemën, shqiponjën me dy krerë, me stemën e Savojës sipër. Mbi të është nga gjërat më të mrekullueshme që ka pallati, me këmbë druri, ndërkohë që pjesa e ngrohjes pallatit brigadave është fshehur pas këtyre punimeve tilla. Këtu mbrapa janë kaloriferët, siç i quanim ne, të kohës, edhe pasqyrash origjinale, për vazot nuk jam i sigurt. Kam përshtypjen kanë ardhur nga Kina, ka qenë një kategori vazosh që kanë ardhur nga Kina dhe nuk kam pasur mundësi. Këtu jemi në pjesën tjetër të sallës që shërbente si sallë ndihmëse. Është kjo sallë, salla e fronit dhe salla e dytë ndihmëse. Po kaloj këtej dhe po kthehem pasaj për të parë dhomën e ngrënës. Kjo është salla kryesore e pallatit mbretëror. Kur hapej dera, sot shërben për evente, ende ka gjurmë të eventeve që janë mbajtur, këtu vendoseshin dy fronët e kuq, froni i mbretit dhe i mbretreshës. Eksaktësisht këtu Viktor Emanueli II bëri pritjen e tij Viktor Emanueli III bëri pritjen e tij të famshme si mbret i Italisë, Shqipërisë dhe perandor i Etiopisë. Eksaktësisht në këtë zonë këtu. Salla kryesore e fronit, që ka dy dyer kur hyn, ajo ishte dera kryesore thash, ka një mini balkon sipër për të vendosur orkestra ose për pajisje ndihmëse, ndërkohë që të gjithë shandanët dhe pikturat janë origjinale. Në vitet e komunizmit ato ishin mbuluar me një cop, por ama komunistët nuk e prekën pallatin e brigadave, nuk i prekën asnjë detaj atij dhe ky është ndoshta një nga meritat e tyre. Çdo gjë është origjinale. Kjo është salla e dytë, ku një pjesë e mobiljeve nuk janë më origjinale, pra të dy mobiljet atje në krye janë kineze, kanë ardhur më vonë. Këto janë mobiljet me rombe tipike të pallatit të brigadave. Sërish kjo është kineze, nuk është origjinale, por të dy mobiljet këtu dhe pasqyrat në dy anët tjera janë origjinale. Ka një paradhom të vogël që mund të ishte për një takim më privat dhe thash, kjo është salla e fronit e pallatit mbretëror shqiptar. Këtej hym në një pjesë shumë interesante që nuk ishte private, ishte po ashtu pjesë publike, është salla e madhe e ngrënjeve me një tavolinë gjigande, nuk e di tani sepse është pak e vështirë, ja ku arritëm. Janë dy tavolina, është kjo tavolinë që është bërë më pas dhe nuk ka lidhje, dhe kjo është tavolina zyrtare e ngrënjes që duhet ta mas me hapa që ta shoh sa metra duhet. Sa metra duhet jetë? Se është e vështirë ta thuash, e cila shërbente për 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 32 persona, 15 tej, 15 andej dhe 2 në krye. E gjitha me mermer të rrallë, me shenjën e Savojës në mes, ndërkohë që kishte ende karrige tjera që shërbenin. Këtej është zona e kuzhinës, nuk do hym, kjo është pjesa e servirjes, ndërkohë që pjesa më interesante është që nga dhoma e ngrënjes mund të shkosh drejt për drejt në zyrën dhe në pjesën e zyrës private të mbretit që është përdorur nga Jakomoni. Shiheni mermerin poshtë, është mermer i rrallë. Kjo ishte një nga dy paradhomat e Jakomonit. Çdo gjë është origjinale, ndërkohë që më pas vazhdon për në jo, duhet hym nga ana tjetër, u hap. Do hym këtej. Kjo ishte një dhomë ndenje shumë e famshme me zyrën, do të një zyrë me një pjesë ndenje. Kjo është tavolina e famshme e Jakomonit, ku ai është fotografuar disa herësh dhe një foto e Qerembej Vlorës me koltukun origjinal, abazhurin origjinal, abazhurin e madh origjinal, koltukut origjinal dhe librat të cilët janë të mbetura që nga ato kohë. Janë dekretet ligjore të Italisë asaj kohe. Shiheni çfarë mrekullie është. Dhe është e gjitha e veshur me buazëri, me dru të rrallë, ende sot nuk ka lëvizur asgjë. Shiheni veshjen që ka, shihni abazhurët, po të vini re, asnjë abazhur nuk ngjan me tjetrin, janë tipologji të ndryshme, koltukët vetë janë të jashtëzakonshëm, ende sot kur ulesh thua si ka mundësi që t'jem prodhuar 85 vjet më parë me këtë cilësi. Janë të jashtëzakonshëm, janë realisht të jashtëzakonshëm, ndërkohë që këtu
shkohet në dhomën, në paradhomën e Jakomonit, ku qëndronte normalisht sekretarja, e cila ishte në zyrën atje tutje, dhe këtu ishte parapritja e njerëzve që vinin për të takuar Jakomonin. Uleshin këtu prisnin për të hyrë në takim me të, sekretarja ndej, kjo është kineze, nuk ka lidhje me pallatin e mbretëror, edhe kjo dhomë e gjitha me buazëri, është e gjitha e veshur e tillë, edhe tavani është origjinal, dhe prej këtej dalim prap në pjesën e famshme të hollit madh. Nuk gjen, tualeti ishte këtu, tualeti personal. Ky është tualeti personal që përdorej për zyrën, duhet jetë i mbyllur, mund ta hapë. Ja dhe tualeti, kjo që nga interesante, tualetin personal, sa herë kam hyrë në pallatin e brigadave sot, po e shoh për herë të parë. Ja ku është, që mund të hyet direkt dhe me ashensorin, i rrallë për kohën, shiheni dhe ashensorin, që është shumë i rrallë për nuk punon, dhe pjesa e tualetit, i cili është ribër më pas, por që ka tavoli, po e ka original lavamanin. Pra ky ishte tualeti i paradhomës së Jakomonit, më këmbësit të mbretit, dhe këtu rikthehemi tani për të vazhduar turin në pjesën më të bukur të pallatit brigada, për mua, pallatit mbretëror, pjesa më e bukur është kati i dytë. Do ta ndaloj këtu dhe do vazhdojmë pas. Ndiqeni çfarë mrekullie është kati i dytë, ku ndodhet dhoma e mbretit, mbretreshës dhe dhoma e mëkëmësit, sepse pallati u përshtat për një mëkëmbës dhe për mbretin. Po kjo çfarë është kjo këtu? Kjo është pjesa më interesante e pallatit të brigadave. Jemi në pjesën e tretë, nëse ta quajmë tani, por që është kati i dytë. Ishte pjesa e jashtme, ishte pjesa e sallës mbretërore, sallës fronit dhe zyrës mbretit, ndërkohë kjo na çon në pjesën rezidenciale private të mbretit dhe të mëkëmësit. Kjo pjesë nuk u prish kurrë. Në vitet e komunizmit, të gjitha këto skulptura që kanë ardhur nga Italia dhe që tregonin zhvillimin e Italisë, raportet me Shqipërinë, ja ku ke kurorën e Skënderbeut e tjera, u mbuluan me një pjesë të kuqe, me një robë të kuqe, e cila nuk i lejoi të dukeshin kurrë, por ama nuk i preku kurrë, edhe pse ishin simbole fashiste. Ndoshta ishte gjëja më e mirë që Enver Hoxha bëri për ta shpëtuar pallatin e brigadave. Këtu janë abazhurët kryesor të hyrjes. Është një nga shkallët monumentale më të bukura që mund gjeni, sikur se thash, pallati mbretëror shqiptar është i vetmi pallat mbretëror racionalist, pra jo klasik. Nuk e gjen askund në botë. Një të dytë, mermeri i përdorur është mermer italian i rrallë, i ardhur nga Italia në atë kohë me prioritet. Qilimi është i vetmi që nuk është i tij origjinal, është sjell nga Kina më pas, dhe këtu shkon tek pjesa e paradhomës. Ka disa gjëra interesante, dhe tavani shumë i bukur në formë në një guaske, i cili vjen në pjesën e saj dhe pjesa tjetër e ngjashme. Këtu hym në hollin e pallatit të mbretëror. Tani do të tregoj cilat mobilje janë origjinale dhe cilat nuk janë më origjinale. Këto mobilje nuk janë origjinale të pallatit të brigadave, janë sjell më pas nga familjet e pasura shqiptare që ju shtetëzuan. Kjo është pjesa e balkonit që ju thash që mund të shohësh sallën e fronit. Ja ku është. Tregon të gjithë sallën e fronit dhe është manice, ta shohësh nga sipër. Ndërkohë që këtu është një prej skulpturave më të bukura të pallatit të brigadave, një miksim ose të pallatit mbretëror, miksimi rrallë i oniksit me mermer. Sipër është mermer, poshtë është oniks, po t'i bjeri drita e sheh dhe nga mbrapa ndriçimin, pra është shumë i bukur për ta parë se si po t'i vësh ndriçim nga mbrapa, shive se si merr, e ndriçon, pra është oniks i rrallë, ndërsa sipër mermeri nuk përçon gjë. Është një nga statuet më të bukura, shpresoj të mbetet gjithmonë mbi këtë pjedestalin e vogël. Tani jemi në disa drejtime. Këto njerë janë koltukët origjinal të pallatit brigadave. Kjo është pjesa e Jakomonit, është pjesa e mëkëmësit, i cili duhet kishte një qëndrim të ndryshëm nga i mbretit. Apartamenti mbretëror nuk prekej kurrë. Këto janë, edhe këto është origjinale, shumë e rrallë, çdo gjë e dizenjuar me dorë, e prodhuar në Itali. Copë mbas cope, sërish janë koltukët origjinal
të cilët dikur janë përdorur në dijenin time në sallën e poshtme të fronit, në vitet e komunizmit, kanë të njëjtin dizajnim. Këto janë shkallët e emergjencës, këtu ka një zyrë të vogël, po do t'ju tregoj më pas, pra shiheni se si janë koltukët. Tani do të shkojmë tek pjesa e pikturat janë vendosur më pas ato. Këto janë sërish punime të asaj kohe, pra po të shihni janë simbole fashiste, por edhe simbole kombëtare shqiptare. Këtu ngjitemi në katin e tretë, gjëja më e bukur e cilit dhe atë do ju tregoj është kopshi dimror, ndërsa këtu hym tek perla më e veçantë. Është apartamenti më i bukur që Shqipëria ka. Jemi në apartamentin mbretëror. Ndriçimi duhet vinte nga lart, natyral. Në qendër ti është një tavolinë e madhe me 10 karrige. Unë nuk jam i sigurt nëse kjo është përdorur në atë kohë apo është vendosur më pas. Kjo është e vetmja gjë për cilën nuk di t'ju ja përgjigje. E gjitha kjo që po shihni është garderoba e mbretreshës. Po garderoba e mbretit dhe mbretreshës fakt, e të dyve bashkë, një garderobë ku duhet vendoseshin plaçkat, ku sistemi i mobiljeve, shifes çfarë mobilje elegante është. Është një pesçe ku munduren 5 veta, e gjitha e bërë në dru të punuar. Këte i vim sërish në pjesën e garderobës, e gjitha garderoba, dhe këtu po hym në pjesën e apartamentit të mbretit, apartamenti mbretëror. Ky është apartamenti, është zyra e mbretit, e cila këto nuk i ka i ka origjinale. I ka të gjitha origjinale me tavolinën. Ky ishte zyra private e mbretit, zyra ku ai punonte në kushte private. Edhe globi është i asaj kohe, është shumë i rrallë, i vendosur këtu që në kohën e Jakomonit, po ashtu pjesa e abazhurve, që është i ngjashëm ato që ishin zyrën poshtë. Është një zyrë e dytë, interesante para se të hym tek dhoma e mbretit, është një zyrë e dytë që është në këtë drejtim, është tualeti ky i mbretit. Këtu është dhoma atëre e gjumit, po shumë në dhomën e gjumit të mbretit. Kjo është dhoma e gjumit e mbretit. Një pyetje si kam dhënë kur përgjigje. Pse dhoma e mbretreshës është shumë më e madhe se e mbretit? Artan Lame më ka dhënë një përgjigje, po unë s'dua ta them, e mbylla gojen. Kjo është dhoma origjinale. Ky është krevati origjinal, ku supozohej do të flinte Viktor Emanueli III, i cili nuk fjeti kurrë këtu, sepse duke pasur romatizëm, pallati kishte lagështi. Të gjitha mobiljet janë origjinale, me këtë pjesën e vogël të komodinës, më pas është shtuar një kondicioner antik, sepse s'kishte, ka një dalje shumë të bukur në balkon. Kjo është shumë interesante, po duhet jetë e mbyllur. Tu brenda gjendet një kasafort e cila nuk është hapur kurrë në 85 vjet. Zoti e di se çfarë ndodhet brenda asaj kasaforte. Në televizor unë kam treguar disa herë, shkojmë deri tek dera, po kompania vetë që e ka prodhuar, një kompani italiane, nuk e di sa ka kërkuar për të hapur këtë kasafort, se çka brenda saj Zoti e di. A ka bizhu, a ka lek, a ka letra, a është bosh, askush nuk e di. Ndërkohë që po shkojmë në tualetin e mbretit, a i dola gjatë, po mund t'i kisha dalë dhe më shkurt nga dera e brendshme, sepse është kjo dera e brendshme. Është kjo dera e brendshme që e lidh. Tualeti i mbretit është origjinal dhe ka ngjyrë gri të qelur, domethënë gri të qeshur, shiheni me lavamanin, pasqyrën e asaj kohe, vaskën, dushin, ishte i pari pallat me dush të rrjedhshëm në Shqipërinë e asaj kohe, me tualetin dhe biden. Të gjitha origjinale dhe pjesa e ngrohtë ku vendoseshin peshqirët është po ashtu origjinale, madje edhe kjo pjesë su hap ka më, e cila është, tash ki parasysh ka shumë vite, dhe tani do dalim në pjesën më të mrekullueshme të pallatit mbretëror, në dhomën e mbretreshës. Tash nuk e kam kuptuar kurrë pse mbretresha e kishte kaq më të mirë. Edhe këtu ishte zyra që ju tregova e mbretit. Këtu hym në paradhomën e mbretreshës, e cila kishte një garderobë personale, që konsideroi garderoba për pjesën më intime të saj, shiheni, është me ngjyrë tjetër nga turkuazi, është me ngjyrë të kuqe, është e gjitha origjinale,
Dhe këtu hym në dhomën, ta mbyll dhe ta hap, që ta shihni në dhomën më të bukur të gjumit që ka Shqipëria. Dhoma e Mbretreshës, Mahnitse, me një sipërfaqe të jashtëzakonshme, duhet jetë mbi 150-200 metra katror. Ky është krevati i Mbretreshës me shqiponjën aty, me dëgjoj, duket i vogël, është 2 metra e 20. Po duket i vogël, pra ky është krevati mbretror. Kjo është pjesa ku bënte tualetin Mbretresha, është një zonë shplodhje me gjithë abazhurin e famshëm, që është kjo këtu, zona ku mbante gazetat dhe revistat, që i vieshin çdo mëngjes, një ambient të vogël ndenje, 2 koltuk të tjerë ndenje, një ndenje akoma më të madhe që ishte kjo këtu, me pamje nga Oxhaku i famshëm me pasqyrë, një tavolinë të vogël pune në atë drejtim dhe tavani i cili është në mënyrë të mrekullueshme i bërë përmes 15 punimeve të rralla. Shihni, të cilat janë kryesisht skena nga gjuetia. Janë të jashtëzakonshme. Tani do eci edhe në pjesën tjetër për të treguar se ku jemi, dhe me sa duket do ta bëj një pjesë mvete pjesën e Jakomonit. Shihni sa çfarë mrekullie ka. Është një nga dhomat më të mëdha të gjithë pallatit. Këte i shkojmë në tualetin e Mbretreshës, tualetin mbretror, nëse mund të quhet kështu, i cili është bërë me një mermer shumë të rrallë. Askush nuk di ta thotë, por pretendohet që vlerëta e këtij mermeri është më e madhja që bota ka njohur në atë kohë. Është një mermer i ngjashëm me roza portokallon, po unë nuk di ta them cili është. Është në ngjyrë bezh, vaska, pjesa e lavamanit, WC-ja, bideja, 2 karriget me pamje të mrekullueshme të pjesës së oborrit me statujat në këtë drejtim dhe me kapelën, me kishën në drejtimin tjetër. Këtu vijojmë, thash, ky mermer është nga mermeret më të rrallë që mendohet. Nuk e di nëse drita vjen dhe i afrohet pak këtu për të parë se çfarë ngjyre ka mermeri i sheni. Shihni çfarë mrekullie. Është mahnitës. Kjo është pjesa e paradhomës, që ishte njëkohësisht edhe një dhomë ndenje e vogël e Mbretreshës, me të gjithë edhe çelësat origjinal, po ti shohësh. Dhe këtu është një tavolinë të pasqyrë, e cila u thye nga një cifër e topit që në 18 tetor 1943 artilleria e brigadës 3 partizane qëlloi kundër asamblesë që ishte mbledhur në atë kohë. Kjo është dhoma e ndenjes. Ndërkohë këtu dalim edhe njerë në pjesën e garderobës së Mbretreshës, por që mos dal nga garderoba, do kthehem dhe njerë nga dhoma Mbretreshës për të dal, dhe pastaj do mundohem t'ju çoj te Jakomoni. Shiheni se çfarë mrekullie. Dhoma e Mbretreshës në pallatin mbretror shqiptar. Një mrekulli. Jam prapë në pallatin e brigadave në Tiranë, pjesa e 3, në fakt jam pjesa e 4, në fakt, po jam prapë në katin e 2. Kjo është zyra private e mbretit, para se të shkosh në dhomën e tij të gjumit që ju a tregova në pjesën paraprake, janë 2 zyra në fakt, ku ti mund djesh disa gjëra të rralla. E para janë mobiljet e famshme me stilin e rombeve, që janë fantastike, janë të gjitha mobiljet origjinale të asaj kohe. Këtu madje është edhe një pjesë më private, sërish, e mbretit shqipe, e gjitha e veshur me buazëri, komplet e veshur me buazëri, sot shërben si depo. Janë karriget me shenjën mbretrore, të shqiponjën me 2 koka dhe stemën e Savojës, janë globet e famshëm të asaj kohe. Globi, po ta shohësh, është me hartën e vitit 1920, do më thënë Europa dhe Afrika është akoma koloniale, tavolina e punës e mbretit, dhe këtu do t'ju tregoj misterin më të madh të pallatit të brigadave. Në fakt, të pallatit mbretror,
Është shumë interesant, kjo është pjesa dytë e mbretit, më pas do shkojmë të apartamentet e Jakomonit, por këtu do t'ju tregoj realisht një mister. E shihni këtë derë? Janë disa dyër. Kjo derë të çon në dhomën e mbretit, edhe ajo derë të çon në dhomën e mbretit, kurse kjo derë të çon në kasafortën mbretërore, e cila ishte brenda kësaj dhome të vogël, që ka edhe ndryshim, po ndryshimi nuk është. Kjo kasafort është e mbyllur që prej thuajse 80 vjetësh. Që prej vitit 1944, çelësi i saj nuk është gjetur kurrë, kasaforta nuk është hapur kurrë, askush nuk e di se çfarë ka brenda saj. Është prodhuar nga një kompani italiane, Confronti dhe nuk e di, Verona, dhe është praktikisht një kasafort që nuk e di askush çfarë ka brenda. U fol me kompaninë që është ende në këmbë në Itali që të vinin, ata kërkuan që kasaforta të shkulej prej këtu dhe të shkonte që ata ta hapnin. Nuk dihet nëse mund të ketë brenda gjëra me vlerë, mund të ketë monedha të kohës, mund të ketë harta, letra, ose mund të jetë dhe krejtësisht bosh. Që kur mbreti e mbylli, nuk është hapur më kurrë. Dhe është misteri më i madh i pallatit të brigadave ose pallatit mbretëror që qëndron brapa kësaj perde ku vështirë se dikush do të dalloj. Tani do të shkojmë në pjesën tjetër. Pak më parë ju tregova për pallatin për apartamentin mbretëror, apartamentin e mbretit dhe mbretreshës që shkon në këtë drejtim. Por tani do të tregoj apartamentin e Jakomonit. Jakomoni ishte Francesco Jacomoni, ishte ish ambasadori i Italisë fashiste në Tiranë, ai u shpall më këmbës i mbretit në momentin që Viktor Emanueli III mori kurorën e Skënderbeut dhe u shpall mbret i Italisë, Shqipërisë dhe perandor i Etiopisë. Kjo është hyrja e mëkëmësit. Në atë kohë pallati u konceptua në një mënyrë tillë që mëkëmësit kishte një pjesë më vete, ndërsa apartamentet mbretërore ishin në anën tjetër. Kjo është dhoma e ngrënies e Jakomonit, është shumë interesante. Jakomoni ka një apartament më modest. Tavolina origjinale është vetëm kjo rrumbullakta këtu. Vetëm kjo këtu. Pjesa tjetër, këto të dyja janë shtuar në vitet e komunizmit për ta bërë tavolinë mbledhje, sepse shpeshherë Enver Hoxha zhvillonte mbledhje këtu. Në këtë tavolinë është zhvilluar dhe mbledhja sekrete e byros politike të vitit 1981, një ditë përpara vetvrasjes së Mehmet Sheut, e gjithë byroja politike ishte ulur në këtë tavolinë me përjashtim të Mehmet Sheut që mungonte. Kjo është pjesa e kuzhinës që shërbente në atë kohë, pra po ta vini re, është pjesa e kuzhinës që shërbente për dhomën e ngrënies, më pas ka ndryshime. Kjo është pjesa tjetër ku po ashtu shërbej ushqimi, pra gatuaj ushqimi. Edhe telefoni është antik, është një, kur e shef duket i çuditshëm, një telefon Siemens i kohës. Edhe paneli elektrik është thuajse i asaj kohe, ndërkohë që po shkojmë drejt apartamentit, pjesës tjetër të apartamentit të Jakomonit, ecim në këtë drejtim, pra edhe këtu është me pllaka, jemi në dhomën e ngrënies ku hymë që në fillim, ku gjithçka është e dizenjuar ndryshe. Edhe takëmi i ngrënies, pra pjatat, lugët, pirujnë të Jakomonit ishin të ndryshme nga ato të mbretit, nuk ishin të shënjuara me kurorën. Dyert ruanin të njëjtin motiv, me shqiponjën, me dy krerë dhe me një rimeso spektakolare, e gjitha bronz, shife se si është. Kjo ishte dhoma e ndenjes private e Jakomonit. Është shumë e bukur, jo e bukur, por shumë e bukur. Është ndoshta nga dhomat e ndenjes më të bukura që ka pallati mbretëror. Me një tavolinë shahu me 3 karrige, këtu vendoseshin gurët e shahut, pra të vendosur në një kënd, shiheni, me 2 kristaliera të vendosura, një atje dhe një këtu. Mjetet pajisjet brenda janë krejtësisht jo origjinale të kohës, po janë vendosur në vitet e komunizmit dhe janë dhurat kryesisht nga vendet komuniste të kohës. Kjo është pjesa e parë e ndenjes, ku rrinte familja e Jakomonit. Shiheni, ishte një ambient ndenje, ky ishte ambienti privat, rezidenca. Zyra e Jakomonit ishte në katin e parë, ajo që ju tregova në pjesën numër 2 të këtij emisioni. Kjo është pjesa e dytë e ndenjes, i gjithë motivi me rombe, që është karakteristik për arkitekturën, shiheni çfarë mrekullie, për arkitekturën racionaliste të kohës, është gjithë pjesa e dytë e ndenjes, pra pjesa
që uleshtu, dhe ky është për mua o gjaku më i bukur i pallatit mbretëror, në gjykimin tim. I gjithi me një mermer të rrallë jeshil, i cili vinte nga India, mermer i rrallë indian, është për mua o gjaku më i bukur, edhe si vendosje dhe si punim, me një pasqyrë të jashtëzakonshme prej bronzi sipër, me pamjen ballore nga hyrja e pallatit të brigadave, me të gjithë çelësat dhe prizat origjinale, shiheni, me sistemin me 2 dritare, pra dritarja e parë, që është kjo, dritarja e dytë, që është ajo tjetra, për të shmangur të ftohtin dhe vapën, dhe në pas grila e famshme. Po t'ulesh poshtë është hyrja qendrore e pallatit të mbretëror, ndërkohë që në këtë drejtim shkojmë në pjesën tjetër, pra ky është apartamenti i mëkëmësit, që nuk duhet rrinte në apartamentin e mbretit, edhe ky është shumë interesant në këtë pjesë, vijoj të hy në pjesën tjetër, që është kjo dhomë, këtu me banjën personale të Jakomonit, edhe këtu shifini dollapët janë shumë më të bukur se kudo tjetër, me stemën mbretërore të Savojës, me një punim paka shumë rural, do më thënë i rrallë dhe ky, edhe pjesa tjetër, dhe ndërkohë po shkojmë në pjesën e banjës Jakomonit, edhe kjo ishte e para banjë me dush, me vask, me dush. Pallati i brigadave ishte i pari pallati mbretëror që u pajis me dush, me WC biden të vendosura në këto 2 drejtime të fshehura, me pjesën e lavamanit, dhe këtej hym në dhomën e gjumit të Jakomonit, që është edhe kjo spektakolare, me krevatin e madh. Kjo mobilje nuk është origjinale, është kineze, ose është marrë në familje dhe pasura shqiptare dhe është vendosur pan. Komodinat e tit krevatit janë një kryevepër, po t'i shosh një punimi gjithi me dorë, dhe më pas është një vend i vogël qëndrimi dhe tavolina e punës e Jakomonit, e cila kishte, akoma sot ka edhe pjesën po e quaj pjesës së serviris, e të punimit të bojës, këto, edhe këtë nuk e di çfarë është, edhe kjo ishte për letrat, edhe kjo shumë e bukur, ndërkohë që mëkëmësi i mbretit dhe shkojnë pjesën kryesore dhe njerë, mëkëmësi i mbretit duhet qëndronte në këtë pjesë të pallatit mbretëror, ku dhe dyshemeja është e gjitha origjinale. Shiheni, ky ishte apartamenti i mëkëmësit të mbretit dhe për mua apartamenti më i bukur i kësaj zone. Jam në katin e 2 të pallatit mbretëror shqiptar, apartamentet mbretërore, apartamenti mëkëmësit, zyra e mbretit me kasafortën misterioze, dhe po ngjitem në katin e 3. Kati 3 ka shumë nevojë për ndërhyrje, por kati 3 ka një nga perlat që gjen vetëm këtu në gjithë Shqipërinë. Oborrin dimror. Keni dëgjuar ndonjëherë, domethënë, oborrin dimror është shumë i rrallë. Në pallat ka një obor për rreth 600.000 metra shkatror. Por oborri mbretëror është i vogël dhe i mbledhur, po ngjitem në katin e fundit të pallatit, ky ishte i dyti, po shkoj në katin e 3, dhe kjo thash është pjesa më interesante. Këtu ka një bazorelief të mrekullueshëm të Morbiduçit, edhe përballë është bazorelief tjetër po i Morbiduçit. Shiheni çfarë punimesh spektakolare të mermerit, të gjitha me simbolet fashiste këtu, dhe deri diku me simbole tjera, është mahnitës, është një mermer i jashtëzakonshëm, nuk kam parë mermer me butësi si ky i punuar në atë kohë. Thash vetëm qilimi është modern, janë shkallët që ngjitesh sipër. Kati i 3 kishte disa funksione. Fëmijët e Jakomonit, vajzat e Jakomonit banonin katin e 3, shërbysit banonin në katin e 3. Të ftuarit banonin në katin e 3.
Një sër dhomash gjumi, që unë nuk hy do të brënda, po ja tregoj vetëm si ide, janë këtu. Pra 1, 2, 3, 4 dhoma gjumi, se cila për tyre kishte pjesën e komodinave. Pra i këto janë dhoma gjumi që shërbenin, jo dhoma gjumi të kot, dhoma gjumi që shërbenin për miq të nderuar dhe për antarë të familjes mbretërore, kryesisht fëmijët. Pra shiheni gjitha kjo është pjesa e maskuar e kondicionerëve. Kjo është një dhomë gjumi sa mund të shihet këtu, se nuk hym dot brenda. Pra kjo ishte një dhomë gjumi tipike e saj, deri këtu sa për ta treguar. Pra janë dhoma gjumi, kjo është shumë e bukur, me atë oxhakun sërish me rombe, me garderobën në këtë drejtim. Pra quheshin dhoma luksoze, nuk ishin dhoma shërbimi thjeshta, andej është banja nëse hyn në atë drejtim, me vetrat të madhe që shef nga pjesa e pallatit. Këto nuk janë originale, këto janë të ardhura më vonë, janë kryesisht kineze. I gjithë ky drejtim ishte prap për dhoma gjumi, pra po të shihni janë 1, 2, 3 dhoma gjumi të tjera që qëndronin në qendër të sallës së madhe, pra kishte një tavolinë për të shërbyer të ftuarve me të gjithë karriget po të punuar në atë mënyrë. Shiheni, kjo është pak e dëmtuar, një tavolinë e madhe ku mund të shërbejë mëngjesi, që mund të kishin për drekën, ku mund të qëndronin, sepse të ftuarit ishin në këtë pjesë, nuk duhet ngatroheshin me pjesën mbretërore poshtë dhe as atë të mëkëmsit. Gjëja më e bukur këtu është kjo tavolinë. Ne na thanë që këtë drejtuesit me shumë pasion e kanë restauruar nga fillimi, se ka qenë cop-cop, me 2 karriget po ashtu të restauruara, të sajat origjinale. Tavolina është një tavolinë shau e bërë gjitha në mermer. Shifeni se çfarë mrekullia është. Dhe konsiderohet një nga gjërat më të bukura. Ka qenë, është përjashta, pra po ta vësh re, është metalike, ka qenë në atë që unë e konsideroj perlën e pallatit mbretëror dhe ty ja tregoj tani. Këtu ishte edhe një pjesë e vogël ndenje, po ashtu për ekipin që kishte buajtur pra si miq në këtë pjesë të asaj, dhe tani do ju çoj në pjesën më prallore. Asnjëherë nuk ka marrë vesh çfarë ka në këtë drejtim, po me siguri duhet të ketë dhoma ndihmëse. Ndërsa këtu do të hym në të vetmin obor dimror që Shqipëria ka. Çfarë do të thënë obor dimror? Ishte një obor i mbyllur ku ndriçimi është me dritë natyrale, ku ajri ishte i pastër përmes hapjes. Është ky obor këtu. Mos e shihni në momentin e sotëm, se është akoma në restaurim, do të thënë pret restaurimin, por ishte një obor i cili ishte i gjithi me pjesë kashtore, si këto këtu, po këto nuk janë originalet, që qëndronin të vendosura këtu. Ky është shatërvani i oborrit, i gjithi, i mbushej me ujë. Gjëja më e rrallë është ndriçimi. Shiheni se nga vinte ndriçimi në pallatin. Janë 9 kuba, të cilët të lejonin që të merrje dritë nga të gjitha drejtimet. Të gjitha pjesa e brendshme e pallatit merr dritë nga këto vetrata, duke pasur dritë natyrale, dhe i gjithë oborri ishte i mbushur me gjelbrim. Në këtë drejtim dhe do kthehem prapë këtej, në këtë drejtim shiheni është gjelbrim i përhershëm, pra me dhe i mbjellë, shiheni, në të 2 anët. Këtu vijonte ujë prapë, që rrithte në këtë drejtim, sot nuk ka më, rrithte në këtë drejtim dhe shpërndahej në këto 2 pjesët anash të derdhjes së ujit, ndërsa kjo vetrat ishte e hapur. Pra po të vini re, po të duash, kjo tani nuk bëhet më sepse xhamat është origjinale, shife, të Saifalit, këto hapeshin, Saifal kanë qenë të përdorura dhe në shpinën e Enver Hoxhës, janë të njëjta nga ato të vilës së re të Enver Hoxhës, këto hapeshin. Në fakt ka shumë mundësi që pjesa e mbylljes të jetë bërë në vitet e komunizmit, sepse më parë ideja e kopshtit dimror ishte që këtë pjesë ta kishte të hapur për të parë dajtin. Dajti duket përballë, aq sa mund duket tani, por që ishte për të parë dajtin, dhe në këtë pjesë po ju çoj prapë për të parë se si ishte i ndërtuar oborri dimror, ku kishte edhe një skulpturë në këtë drejtim. Shifeni, është e Antonio Marainit, e vitit 1920, mbahet një nga skulpturat më të rralla për arsye të autorit saj, por është e bërë në bronz, qëndronte brenda oborrit të dimror të pallatit, rreth e rrotull. Sërish këtu ka një ndriçim
ky që po shihni, ndriçimi natyral shkon poshtë këtu dhe këtu në garderobën e mbretreshës. Pra shihni pak vendosjet e xhamit, të dyja këto vendosje, pra edhe kjo këtu ku jam unë, edhe ajo atje janë xhama që lejojnë hyrjen e dritës natyrale nga sipër në garderobën e mbretit dhe të mbretreshës, ndërkohë që anët e oborrit janë prapë të mbjella, pra konsiderohen si pjesë e mbjellë dhe kryesisht zona ku qëndroi ishte kjo këtu. Kjo këtu që ka ndriçim nga lart, nga anash, nga të gjitha drejtimet, kjo ishte pamja. Me këtë pamje, pra ku vendoseshin koltukët e kashtës, një pjesë mobiljeve janë sot të gjitha në depo, dhe që shihnim përballë pamjen e Mahnitse me 3 kolona të Dajtit. Ky ishte i vetmi, po e quaj obor dimror në Shqipëri. Nuk ka ekzistuar ky koncept, akoma nuk ekziston, por Pallati Mbretëror Shqiptar kishte një koncept që ti nuk e gjen dot në vende tjera dhe për këtë ishte shumë i veçantë. Ka më pas një dalje që nga shkallët e sipërme të çon lart për të dalë në pjesën kryesisht për mirëmbajtjen e saj. Është ndoshta pjesa më e bukur e pallatit, tani kanë vendosur dhe një pemë të lartë këtu, por ideja ishte gjelbrim në majën, në terracën e pallatit, e cila është e mbyllur. I ftohti nuk depërtonte, i nxehti nuk depërtonte, por drita është natyrale dhe gjelbrimi është natyral. I vetmi kopësht dimror në Shqipëri. Jam tani në pjesën e oborreve ose lulishteve të Pallatit Brigade, Pallatit Mbretëror, që sikur se kam thënë dhe në filmimet e tjera brenda, u ndërtua midis viteve 1939-1921, mbaroi në vitin 1941 që ishte gati për vizitën e Viktor Emanuelit të tretë të Italisë, i cili për ironi të fatit, kur mbriti Shqipëri nuk qëndroi në Pallatin Mbretëror se kishte lagështirë, por fjeti në pallatin e motrave të Zogut, i cili ndodhet ai pallati pionerëve që ndodhet në qendër Tiranës. Oborret e Pallatit Mbretëror Shqiptar janë oborret më të bukura të bëra nga njeriu, pra jo parqet natyrale, në Shqipëri. Janë 600.000 metra katror, 60 hektar, ku zë vend pallati, disa zyra të vogla, por pjesa kryesore e tyre, mbi 550.000 metra, janë pyll dhe oborre. Kjo është një prej statujave që shoqëronin oborrin dhe që lidhet me gjuetin. Për fatin e keq, koka nuk është më, po të vini re edhe qend e gjuetarit, pra janë të deformuar, diku kanë humbur edhe një pjesë të tyre, por kjo statuj që mendohet të jetë e njërit prej skulptorëve më të njohur italian të kohës, do t'i shohim siç i pam dhe brenda, siç do të shohim dhe më tutje, vijon e ndet mbetet në këtë. Kjo është qendra rrethore, nga e cila po të rrotullohesh ti mund të shohësh të gjithë parkun e Pallatit Mbretëror. Parku i Pallatit Mbretëror u dizenjua nga Gerardo Bosio dhe Giulio Berté, të dy arkitekt mjaft të famshëm të Italisë, por të rinj në moshë, është sikur se thash, pallati i vetëm mbretëror modern. Por lulishtet janë klasike. Janë shumë të ngjashme me modelin e Versailles dhe janë si thuash ekzekutuar, pra jo dizenjuar, nga një kompani italiane shumë e famshme nga Toskana. Ajo vjen nga një zonë që ende sot, 85 vjet më pas, është zona kryesore e kultivimit të pemëve dhe luleve në Toskan për të gjithë Italinë dhe për të gjithë botën. Aty këtu ka dafina, si kjo ka një miksim me gjelbrimin që qëndron 12 muaj të vitit. Gjë më interesante është se prej 85 vitesh që nga dizenjimi i Giulio Bertés dhe i Gerardo Bosios, asgjë nuk është prekur. E gjithë parku i pallatit të brigadave mbetet i njëjti. Këto janë shkallët e zbritjes, janë shkallët nga cilët ti zbret, pallati është në të majtën time, nëse shihni, dhe shkon drejt një balkoni, po mundohem t'ju tregoj sepse thash janë 85 vjet të njëjta, nuk ka ndryshuar asgjë, natyrisht nuk janë mirëmbajtur shumë, por gjithsesi
është e vetmja pjesë e rëndësishme trashëgimisë kulturore shqiptare që ka mbetur e plot. Këtu shëtiste Enver Hoxha në vitet e komunizmit, dhe kjo ishte një nga arsyet kryesore që nuk u prek. Këtu jeton dhe, jo këtu, po në vilën 4, që është në periferi, jeton dhe presidenti i Republikës, i cili po ashtu e përdor këtë pjesë të Pallatit Brigadave për të shëtitur. Ky është një prej balkoneve nga ku dilet që lidh rotondën sipër me pjesën e parqeve, është ndoshta pjesa më e bukur e pyllit. Shiheni pyllin, ka një shatërvan i cili nuk punon më, që është poshtë, që të shihej nga balkoni, dhe ishte vendi ku vendosesh, pra ka qenë një vend ku qëndroje i ulur, nga këtu për të parë të gjithë pjesën e Tiranës. Në atë kohë pylli nuk ekzistonte, sepse pylli është pyllëzuar nga komunistët në vitet 1950 kur u ndërtuar liçeni artificial, ndërsa shatërvani kishte një lartësi të ngjashme, domethënë të afërt me këtë të verandës. Tani po shkoj në pjesën tjetër, që është pjesa më interesante e lulishteve. Mundohem të eci shpejt sepse mund të rish dhe 35-40 minuta duke ecur dhe nuk arrin do t'i shohësh të gjitha. Këtu hapen në formën e një harku, pra fillojnë marrin hark. Këtu është hyrja e parë, ku hyn në zonën e tretë, pra e para ishte rrethorja, e dyta ishte belvederja, nëse po e quaj. Këtu hyn në pjesën e lulëzuar, ku përveç pemëve si dafina, që janë të gjelbra dhe gjelbrimi tjetër, ka dhe lule sezonale, që janë këtu. Dita sot nuk është me diell, se në ditë me diell është shumë e bukur. I gjithë dizenjimi i parkut është bërë nga arkitektët që kanë ndërtuar pjesën e pallatit mbretëror, dhe kjo është një prej skulpturave më interesante të pallatit në stilin klasik. Shiheni, edhe dizajni i pjesës që rrethon skulpturën është po ashtu i dizenjuar në atë kohë. Nëse hecën në këtë drejtim, pra mund të shohësh ka dhe shkallë përballë për të zbritur, për të vazhduar më pas në pyll, sepse filozofia ka qenë kopshte që janë krijuar nga dora e njeriut me gjelbrim të përhershëm 12 muaj dhe me gjelbrim përkohshëm, dhe pylli ku ti mund të shëtisje duke shkuar më pas në atë drejtim. Këtu shkojmë tani në pjesën e katërt, nëse mund ta quaj kështu, duke e futur këtë si pjesën e tretë, pra rotonda e parë, belvederja, pjesa e parkut parë dhe parku i madh. Ky është parku më i madh që keni, është me stilin tipik të Versailles. Natyrisht që këtu kanë vendosur që qethja e pjesës së gjelbër të jetë më ulët. Versionet versailleze janë mbi lartësinë e njeriut, pra janë rreth 2 metra, por është e njëjta pemë, i njëjti gjelbrim që kanë vendosur italianët nga Pistoia, është kompania nga Pistoia, një kompani nga një qytet italian që është i famshëm për gjelbrimin. Shiheni tani se si shkohet. Kjo është një pjesë që ti mund të hysh, rruga përballë të çon në vilën 4, ku banon presidenti i Republikës, natyrisht mbrohet nga garda dhe nuk futesh dot, po është goxha më larg, ndërsa këtu jemi në pjesët e brendshme të pallatit. Kjo është një ranë. Kjo është ana tjetër, që është shumë interesante. Vijon pylli, ka dhe një obor tjetër, më tutje thash, 600.000 metra katror obore, të gjitha të qethura. Unë po mundohem të eci përmes kësaj për të shkuar te vendi i altarit të kombit, si quhej, po eci brenda gjelbrimit, brenda parkut, i cili është dizenjuar 85 vjet më parë dhe është në aks me derën qendrore të pallatit mbretëror, ose të pallatit brigadave, si quhet, dhe qeparisët janë mbjell në atë kohë, duke pasur filozofinë që në 2 anë të rrugës të kishte qeparisa. Dallohet madje një filmim i Viktor Emanuelit që mbrin në pallatin e brigadave në atë kohë. Shiheni, vazhdojnë sërish parqet. Nëse kthen kokën këtë drejtim, e sheh që parku është pafund, është me mijë e mijë metra katror. Kjo është pjesa e serave, të cilat përgatisin lulet për pjesën e pallatit. Shiheni se ky është tuneli i cili në rast të dielli duhet mbulonte me hije të gjithë pjesën. Është tuneli që të nxjerr në drejtim të pallatit të brigadave. Thash, në fund fare është dera, është edhe kjo pjesë e parqeve. Në 2 anët është lënë në formë natyrale, me përjashtim të qeparisave që janë mbjell në atë kohë.
dhe këtu do arrim në pjesën e altarit të kombit. Shiheni, jam duke ecur në tunelin. Vazhdoj të eci, është mbi 200-250 metra, megjithatë duhet jem me mas për punën e distancave. Shiheni dhe ku po arrim, është pjesa tjetër e kujdesit, ndërtuar serat që në kohën e italianëve, për të parë se si mund të ruhesh gjelbrimi, pra serat janë ndërtuar në kohën e italianëve, dhe ndërkohë këtu arrim në pjesën tjetër, pra parku Vion. Shiheni se ku arritëm. Arritëm në pjesën e altarit kombit, quaj, ku që prej periudhës italiane ishin vendosur disa nga njerëzit më të famshëm të shqiptarët historisë, por natyrisht ishin zgjedhur dhe antizogistët. Këtu është Bajram Curri, këtu është Vaso Pasha, këtu është Jeronin Derada, ndoshta rilindasi më i madh që ne kishim, dhe këtu është Konstantin Kristoforidi. Ndërkohë që janë edhe 2 vende të tjera, të cilat ruheshin, në fakt nuk e di pse janë ruetur që në atë kohë. Kjo është pjesa e altarit dhe këtu hym në parkun më të madh dhe më interesant që Shqipëria ka, një park prej 600.000 metra shkatror, 60 hektarësh, parku i pallatit mbretëror të Tiranës.